Të shpërndarje, plotëson detyrimin ligjor të saj për importimin e energjisë elektrike për mbulimin e humjeve për gjithë sasinë e nevojshme. Blerë energjisë elektrike nga importi. Si pas të gjitha parashikimeve, kemi vendosur që gjatë këti mujtë të blejmë rrëth 200 milion kWh energji elektrike, ose thënë ndryshe 6 milion kWh në ditë për plotësimin e nevojave për mbulimin e humjeve në rrjetin shpërndarës. Nga 51.2%, niveli humjeve në mujnë korrik arriti rreth 20.3%, shifër e cila është inkurajuese, është në niveleve më të mira të periudhës fundit të kompanisë ČEZ, por nuk është tek objektivat tona të cilat ne kemi vendosur vetë.